Malet lindore të Bosnjës u mbushën me njerëz. Të gjithë këta u bën bashkë për të nisë një mërshim paqeje, i cili përkujton masakrën e rënd të Srebrenicës së vitit 1995. Pikërisht në këtë pyje, 27 vjet më parë të paktën 8000 meshkuj bosnjak, trupat serbe i ndan nga gratë, nënat dhe motrat e tyre, e më pas i ndoqën e i vran. Kalimi në rrugën e njëjtë është shumë i rënd për marshuesit. Jednostavno ne zna. Kjo ndjenje nuk mund të përshkruhet me fjalë. Në disa momente dhe vende ku kaluam, thjesht ndjeva lëkurën time të rrëqetet. Ushtarët serb të Bosnjës i hodhën trupat e viktimave në varreza të shumta masive, të shpërndara nëpër qytete lindore, në një përpjekje për të fshehur provat e krimit. Së fundi janë gjetur edhe eshtrat e 50 viktimave të tjera, ndonse ekspertëve u është dashur të përdorin analizën e ADN-s për të bashkuar një trup nga kockat e gjetura nëpër vende kilometra larg njëri tjetrit. Çfarë mund të them? Kjo është shumë e vështirë për mua. Kam humbur burrin, djalin dhe vëllain tim, gjithçka. Eshtrat e burrave dhe djemëve të gjetur në varre masive do të rivarosen në Srebrenicë të hënën në 27 vjetorin e masakrës.